Ministria e Ekonomisë së Gjermanisë prezantoi konceptin e saj për të krijuar një treg për produkte miqësore me klimën. Gjermania synon të bëhet neutrale ndaj karbonit deri në vitin 2045. Si rrjedhoi kërkon mënyra për të ulur emetimet në industrinë e saj të çelikut, çimentos dhe kimikateve. Në fillim të këtij viti, qeveria nisi me subvencione për të ndihmuar që firmat me energji intensive të kalojnë në prodhimin e gjelbër. Përpos kësaj të fundit, Berlini dëshiron të nxjisë rritje kërkese për mallrat e ndërtuara me një gjurmë më të ulët të serrës, të cilat zakonisht janë më të shtrenjta se ato të prodhuara në mënyrë konvencionale. Koncepti i krijuar prej tyre përfshin përkufizime specifike për industrinë e çelikut, çimentos, etilenit dhe amoniakut që janë miqësor ndaj klimës. Vizioni i Ministrisë së Ekonomisë është turbina me erë e bërë nga çeliku jeshil, e cila bazohet në një themel të çimentos jeshile dhe makina elektrike, e cila jo vetëm që punon pa dioksid karboni, por gjithashtu e bërë nga çeliku jeshil. Ministria tha se vendosja e kuotave për mallrat e gjelbra për prokurimin publik, që përbën 15% e ekonomisë më të madhe të Evropës, është një mjet i mundshëm për të avancuar tregjet e gjelbra, derisa ato të jenë standardi në Gjermani, nga viti 2045 dhe në Evropë deri në vitin 2050. Sa i përket nivelit evropian, ministria synon vendosjen e kërkesave detyruese për emetimet e lëndëve të para dhe produkteve.